i hynë në shtëpi nga dritarja, sulmohet shkrimtari hebre në Paris. Shkrimtari hebre Marek Halter është sulmuar në shtëpinë e tij në Paris, natën midis të premtes dhe të shtunës, nga dy burra të veshur me të zeza, të cilët i goditën dhe i thanë të mos bërtiste. Intelektuali, një i mbijetuar i Holokaustit, tha që të dy burrat nuk vollën asgjë, madje duke lënë kartën e ditë kreditit në tryez për të treguar se nuk ishte ajo që interesonte atyre. Ata donin të më tremnin, të më paralajmëronin. Halter raportoi gjithashtu sulmin në mikrofonat e Le Figaros, duke deklaruar se ai kishte bërë një denoncim në polici. Unë isha përgjumur në karigen time duke kontrolluar librin tim, thot ai, kur ndjeva një prani njerëzish dhe pash një njeri me kapuç mbi mua dhe një tjetër në derë, tha shkrimtari për gazetën franceze. Ata të dy kishin veshur doreza të zeza dhe dukeshin profesionistë të shkafët. Njeri prej tyre më shqelmoi dy herë, duke më lënë me të nxira dhe disa plagë. Pastaj më thanë se bërtisni ju do të jeni i vdekur. Sipas hetuzve, duket se të dy sulmuesit kaluan nëpër një dritare. Ata gjithashtu morën çelësat e mi sikur kishin ndërmend të ktheheshin, tha Halter. Intelektuari lindur në Polini është sulmuar disa herë në jetën e tij. Zakonisht u marr kërcënime antisemitike ose raciste, por këtë herë asgjë sikur ata thjesht duan të më paralajmërojnë, shpjegoi ai. Sipas shkrimtarit, episodi ka të bëjë me botimin e afërt të librit të tij, në të cilin ai sulmon inteligjencën fetare.